kam lindur në 11 korrik 1994. Ku ishte babi, ishte mami, Alba, babi Adi, dhe unë. Në 97-ën, na bashkohet edhe vllai im i vogël, Dario. Me Darion kam pasur një raport shumë të vështirë në fëmijëri, që në momentin e parë që ai vjen në shtëpinë nga materniteti, i luaj me shapkë, edhe kjo praktikisht tregon gjithë historinë e marrëdhënies tonë për gjatë gjithë fëmijërisë. Fëmijëria ime ka qenë jashtëzakonisht e lumtur, relativisht, ndoshta kemi qenë të varfër si gjithë të tjerët në atë periudhë, por ishte ndoshta edhe gjëja që të shijonte pak më shumë. Vim në botën e televizionit, e cila tani më prej afërsisht 15-16 vjetës është më se gjysma e jetës time. Kushtet ekonomike të më detyronin të filloja punë. Duke u bërë ndonjëherë edhe buk fituesi i vetëm në shtëpi, i vetmi i cili ishte rroktar. Ndoste që kur kthehesha në darkë në shtëpi, isha aq i lodhur sa që zinte gjumi edhe në tavolinën e bukës. Në moshën 20 vjeçare, unë nis si gazetari i lajmeve të ekonomisë. Nga atje pastaj nis një karrierë, një rrugtim i cili më sjell këtu ku jam sot. 21-22 vjeçare, unë kaloj të jetoj në një shtëpi më vete. Dhe kështu ne bëhemi praktikisht 2 shtëpi. Nëse i ndajmë kështu pjesë të rëndësishme në gjithë puzzle të jetës time, natyrshëm ka edhe dashuria. Deri para pak kohësh mendoja se pse kisha gjetur edhe njeriu e duhur, duke krijuar apo menduar për të krijuar një familjen time, një fëmijë. Është diçka e cila përfundoi. Gjithsesi më dha një farë zhgënjimi për çfarë dashuria është. Dhe krijoj një distancë të tregoj më sinqert në familjen time. Dhe nga kjo distancë humbas shumë gjëra. Teksa njëkohësisht si unë edhe vllai im detyrohet që të nis punë, po ashtu i ri, 16 vjeç edhe ai, gjatë punës, ndoshta raportet me shoqërinë bëjnë atë që të nis një marrëdhënie të komplikuar, të cilën e vuan edhe sot me varësinë. Është në luftë ende për ta fituar atë betejë me heroinën. Rastis në një moment kritik kur detyrohemi që të thrasim ambulancën sepse Dario kishte bërë overdose. Dario ndodhej i shtrirë në dhomën e tij. Fillimisht mendon se po flinte. Edhe duke e thirrur, Dario nuk po reagonte. Edhe ngjitet mami i lartë për ta parë, nuk jepte asnjë shenjë. E prekje dhe nuk jepte shenjë, një flisje dhe nuk reagonte. Sytë e tij kishin kaluar, kishin zbardhur, kishin kaluar përtej. Detyroheshim, përpiqeshim ta ngrinim, ta lagnim me ujë të ftohtë, nuk kishte asnjë reagim përveç faktit që kishte akoma puls. Kisha vetëm një shpresë të fortë që doja dilte, kisha vetëm një bindje time që do thrisnim ambulancën dhe çdo gjë do bëhej mirë.
duke vura ndyshim në asnjë moment edhe pse kaloni në kokë mira mendime. Edhe mbushesha me një ide të fortë faj, sepse nuk kam qenë atje për vite me radhë, sepse duhet fokusohesha kaq shumë te kjo karriera, pse duhet fokusohesha kaq shumë tek gjërat e mia. Një ndjesi që të pushton edhe thuaj se sa nuk të kalon edhe ty të ndihesh i ngurtësuar, të ndihesh në thuajse në koma. Kur Dario zgjua më vinte tarifja. Realisht më kujtuaj gjithë fëmijëria, e njëjta gjë, doja ta godisja prapë me shapkë apo edhe me shuplak, vetëm për këtë gjë. Por unë ndjeva i çliruar. Nuk kem futur në Big Brother as për karrierë, as për famë, isha shumë i kënaqur me çfarë kisha unë personalisht jashtë. Nuk vi për këtë gjë. Vi vetëm për këta. Do doja t'i thoja vllajt tim vetëm një gjë, që nuk je vetëm, nuk je zëhesh më asnjëherë vetëm. Jam gjithmonë aty për ty. Ki besim të vetja, ki besim tek ne, që jemi aty pranë teje. Do doq lalit të dëshu. Mos harro çfarë thash.